Edi Rama mundohet të na marrë vulën, siglën, mundohet që Partinë Demokratike mos ta lejoj të hyjë në zgjedhjet e 14 majit. Ne nuk do ta lejojmë gjithë të tillë. I themi Edi Ramës hiq dorë nga skenari që ke përgatitur për eliminimin e opozitës. Hiq dorë nga përjashtimi i deputetëve. Hiq dorë nga uzurpimi që u ke bërë gjithë pushteteve. Partia Demokratike është këtu. Demokratët janë këtu, do të jenë çdo ditë në protestë, nuk do ndalojmë asnjë ditë. Ka para për të rritur pensionet dhe pagat, por këto para Edi Rama i merr dhe ja jep me valigje me Ganigull. Dhe për çfarë ja jep? Ja jep për përfitime personale. Ja jep që të shkatroj opozitën. Pse u përjashtuam neve sot? Kemi kërkuar tre mocione. Na i rëzoj lindita Nikola me urdhër të Edi Ramës. Sepse kemi kërkuar që nga i parlament të shpërndahet e vërteta të gjithë Shqipëria. Por kjo si shduket, është e pa mundur me këtë regjim. është e pa mundur për nuk u përmbysë të regjimi. Prandaj, ky është parlamentit i vërtetës. Tu do themi atë i duhet thënë. Tu do shpërndajmë fjallën e lirë në të gjithë vëndin. Dhe Shqipëria sot, pa dyshim është shëmbëllëtyra ti parlamenti, është në diktaturën e regjimit, është në korrupsionin e regjimit. Ky është shteti privat i Edi Ramës. Ai e trajton këtë vend si një pronë private. Ndaj duhet pa tjetër një reagim sot. Nuk mund të presim ma. Reagimi nuk bëhet duke ulur kokën. Duke u nështruar se keqe më keqë do të shkoj. Sot është dita që të gjithë bashkë të reagojmë, të ngrem kokën lartë dhe t'i themi ndalë të regjimi. Mund të flasim sot në shesh me qytetarët e lirë, se sa në një sallë me taulan ballën, se sa në një sallë me kriminelët, se sa në një sallë me hajdutët e votave, se sa në një sallë me të korruptuarit. Ne do ta vazhdojmë betejën sepse ata sot nuk përjashtuan nga salla 8 deputet, por përjashtuan 120.000 qytetarë që na kanë votuar për të qenë në atë sallë.